Meditare tani në Shqipëri, në një tem tjetër, filmi dhe kinemaja shqiptare po përballen vitet e fundit me vështirësi jo të vogla teknike dhe financiare. Mirë atë duke lënë më njanë këto pengesa, artistët shqiptarë po punojnë me këmbëngulje për të nxjerrë në dritë filmat e tyre artistik. Regjizori Pluton Vasi është duke xhiruar këto ditë në periferi të Tiranës një film të ri artistik me titullin I Huaj. Korrespondenti Liriana Golli ishte pas skenës së xhirimeve dhe na sjell materialin në vazhdim. 9-3 the first. Aksion! Regjizori I njohur shqiptar Pluton Vasi është duke e xhiruar këtë ditë një film të ri artistik me titullin I Huaj. Çfarë? Zëri? Grupi I xhirimit është vendosur në komunën e Petreles, disa kilometra larg Tiranës, ku aktorët po luajnë dramën e një të riu nga Evropa me origjinë shqiptare që sjellën në Shqipëri sipas amanetit eshtrat e teatrit të larguar pas luftës së dytë botërore. Ai vendos të qëndrojë edhe vetë këtu, por kjo nuk është një punë lehtë. Nuk mund të vish kur, nuk mund të shkoj kur, dikush edhe që në momentin e parë dhe edhe pse vjen nga perëndimi, pra ajo sindroma që ky vjen nga perëndimi, edhe nga do që të vi të ndryshojë dhe të përmbysë situatën kështu me një trëm të lapsit. Në psikologjinë shqiptare, në psikologjinë tonë pra, të përditshmen tonë, gjithmonë lëvizin gjërat sipas traditës. Shpeshherë tradita bëhet pengesë, shpeshherë të detyron të tecësh përpara. Në një nga rolet kryesore të filmit, aktori Genti Kame e sheh djaloshin e ardhur nga perëndimi edhe si një shtys për të tërhequr vëmendjen e opinionit publik nga emigracioni shqiptar dhe kthimi I tij në atë. Shumica për nesh e kanë të vështirë pa ka shumë të kthehen sërish në vendin e tyre, në çdo lloj profesioni. Ky vend më tepër po I largon njerëzit se po I mban. Të shpresojmë që një ditë të gjithë do kthehemi. Filmi flet pak a shumë edhe për këtë, është Shqipëria sot me, por edhe Shqipëria desh me sistemet kaluara. Ardhja këtu e shqiptarve vetë, gjithmonë e më tepër bëhet e vështirë, ka ngelur e vështirë, si njëra një kohë. Në trupën e aktorëve me shumë përvojë janë përfshirë edhe aktorë të rinj si Rovena, që mbajnë pesh kryesore në filmin I Huaj. Rovena Lule luan rolin e Majës, e cila dashurohet me shqiptarin e sapo ardhur nga perëndimi. Maja është një grua martuar me dy vajza, e cila fatkeqësisht dhe fatmirësisht bie sërish në dashuri, dashuron dy njerëz në të njëjtën kohë. Ajo ishte më të rrohej më shumë te roli. Ti jesh mes dy dashurive, të përjetosh dy dashurinë në të njëjtën kohë është për fatkeqësi, po është privilegj në të njëjtën kohë. Krahas filmit I Huaj të Pluton Vasi, qendra kombëtare e filmit dhe sponsor të ndryshëm vendas dhe ndërkombëtar financuan këtë vit edhe disa filma të tjerë shqiptar. Megjithatë, fondet janë modeste dhe vështirësitë financiare mbi zotrojnë në rrjedhën e kinemasë shqiptare dy dekadat e fundit. Kinemaja shqiptare duhet të shkrirohet njërë së pari nga sindroma e industrisë, që I japim prioritet në shumë teknologjisë dhe nuk I japim prioritet hapjes shkollave për skenar, për dialogje, për zhvillim akoma të madh të lojës së aktorëve. Pra, si vend I vogël që jemi ne duhet të sillemi si një vend I vogël. Por regjizori Vasi përpiqet të largohet nga tema financiare dhe kërkon të ringjallë të veçanta të kinemas shqiptare. Po, e veçanta rënë është që duhet jemi ne. E veçanta rënë që ne duhet të ndërgjegjësohemi që më mirë të tolerojmë në atë çka nuk e kemi, sesa edhe të përpiqemi pafund që edhe të mos lodhemi me përpjekjen për të pasur një skenar, një skenar të mirë, për të pasur një dialog të mirë, për të pasur një njerëz që një drejtor fotografie të mirë. Pra shkolla e kinemas këtu duhet marrë siç ka, se faktikisht ka shkolla kinemaje, janë dy shkolla kinemaje, janë për të përshëndetur sigurisht, por jemi akoma në... Unë konkretisht në grupin e xhirimit kam djem të rinj që janë shumë talentuar, shumë predispozuar, që kanë dalë nga shkollë kinemaje në Shqipëri. Edhe aktori Genti Kame mendon se kinemaja shqiptare ka shumë elemente artistike të veçanta për t'i treguar shikuesit shqiptar dhe atij të huaj. E veçanta kinema shqiptare është shpirti shqiptarëve, është fytyra e shqiptarëve, është jeta e tyre e përditshme, është historia e shqiptarëve, është gjaku I shqiptarëve, është mënyra se si shqiptarët e shohin jetën, se si e shohin veten e tyre, domethënë ne jemi popull
Fabula dhe dramat. Fabula dhe dramat janë të pashtershme, konfliktet janë të pashtershme, po edhe gëzimi dhe hidhërimi i shqiptarëve është, domethënë për mendimin tim ka shumë është një borim i pashtershëm Shqipëria për të krijuar film. Dhe mendoj me sa un kam arritur të shoh, domo vitet e fundit ka filme jashtëzakonisht të mirë dhe ky do të jetë një film tepër i mirë. Shpresoj. Dori. Hajde. Aksion. Kinastët shqiptar vazhdojnë kështu punën artistike me këmbgulje për të shfaqur vlerat e Shqipërisë me gjithë mungesat teknologjike dhe financiare. Tereni shqiptar dhe ai ballkanik në tërësi ofrojnë ngjarje dhe kapacitete krijuese të mëdha që mund të shpalosen lirisht edhe në auditorët e kinemave ndërkombëtare. Për Zërin e Amerikës, Ilirjana Golli, Tiranë.